Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Avdulla Hoti ka njoftuar se ka shtruar pyetje parlamentare për përgjigje me shkrim në lidhje me marrëveshjen me Skecit dhe Elektroseverit. Ai kërkon që të mësoj nga qeveria e Kosovës se kur është nënshkruar marrëveshja me Skecit dhe Elektroseverit. A është regjistruar Elektrosever si kompani, si pas ligjeve të Kosovës? A ka marrë Elektrosever licenc nga ZRE për operim? A mund të cekni numrin e licencës? O t'i shkroj se këto pyetje i ka bërë pasi kjo marrëveshje nuk është bërë publike dhe se ka shumë konfuzione për mënyrën e kësaj marrëveshje. Dhe risa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës